Unë mendoj duhet merren masa institucionale. Dhe këto masa duhet të ishin të tilla, qysh nga kryeministria deri tek bashkia më e vogël, njësia më e vogël bashkiake, duhet të ketë një mësues gjuhë, një korrektor. Në fakt ishte një iniciativë duket e kryeministrit Rama para disa vitesh mos ka apo sapo erdhi në pushtet për një korrektor të dokumenteve. Ajo duhet bëj. Dhe e dyta, duhet një mas të gjobite një institucionet, si qesh për shemën kë televizion, ose një gazet, për një sasit caktum gabimesh. Njëzit duhet të ndjenë. Sepse për nëjëshe, unë shetësohëm ku përshkon gjua. Eshtë edhe ideja globalizmit, që duket sikur për më bëgët si gjithë bota globalista, Shiko, ndoshta se e kishim në pushim me profesor Gjevatin, çështjen e përdorimi dhe uazimi i fjalëve të huaja në gjuhë, nuk është një fenomen që po na ndodh vetëm sot. Gjuha për shkak se popujt kanë dhënë e kanë marrë, gjithmonë kanë huazuar ato që ne i kemi quajtur barbarizma apo fjalë të huaja të cilat janë futur brenda gjuhës. Një pjesë e mirë e tyre kanë fituar qytetarin në gjuhën shqipe sot. Kështu që ndoshta duhet bërë dallimi midis fjalëve të huaja që përdoren për efekt komunikimi edhe të globalizmit, edhe të ndikimit të gjuhëve të tjera, sidomos anglishtes. Nuk më bën shqetësim kaq shumë fjalët e huaja. Më bën shqetësim përdorimi i gramatikës, përdorimi i lakimi i emrave, i mjemrave, i preemrave, zgjedhimi i foljeve. Sintaksa i gjuhës. Rendi fjalëve në fjali, rendi fjalive në paragraf, janë disa probleme të cilat, jo se nuk bëhen në përshkolla, por nuk zbatohen mapa. Pra ne duhet të merren masa për me dalë vetes tonë, identitetit tonë. Ndryshe, unë mendoj që gjuhët e mëdha do të hanë edhe këtë gjuhë të vogël. Por gjithmonë kam besim që Evropa nuk do pranoj se është pasuri evropiane dhe gjuha shqipe. Nështë atë gjuha shqipe në mozaikun e gjuhëve dhe të kulturave nuk është të syri shqipja. Po mund të jetë diku afër që një mënd me u duk syri më bukur në këtë pikturë. Që është piktura evropiane. Që është tabloja evropiane e gjuhëve e kulturave.